Benita dhe Shkurta nisin një debat të fortë me Albën sapo zbulojnë se disa nga sendet e tyre personale janë zhdukur ose janë zhvendosur nga vendi. Të dyja, tashmë të acaruar, shkojnë drejt Albës, e cila po rrinte e ulur në divan me një pamje sikur nuk dinte asgjë. Benita, e para që hap gojen, i thot me ton të lartë: "Alba, pse na i ke prekur sendet? Unë gjeta çantën time të hapur dhe disa gjëra të lëvizura. Kjo nuk është normale." Shkurta, që po shitë situatën me nerva të tendosura, e mbështet Benitën menjëherë: "Edhe unë kam gjetur gjëra të mia jashtë vendit. Ti ke qenë e vetmja që ke hyrë në dhomë atë moment. Ma thuaj drejt, pse i futet duart te gjërat tona?" Alba ngrit kokën, e habitur dhe e mërzitur që po e akuzonin të dyja njëkohësisht. "Asgjë s'kam bërë." Përgjigjet ajo: "Nuk ju kam prekur sendet, pse po më sulmoni kështu? Po bëni dramë kot." Benita tun kokën e zhgënjur dhe afrohet më shumë: "Dramë e quan kur dikush prek gjërat e tua? Po ti e di shumë mirë që kjo është mungesë respekti. Nuk kemi pse të përballemi me këtë çdo ditë." Shkurta vazhdon edhe më fort: "S'kemi ardhur këtu të na lëviz dikush sendet. E kemi parë të gjithë që je nervoze këto ditë dhe s'duhet të shkarkosh nervat të sendet tona. Boll, Alba, se u teprua." Alba fillon të mbrohet, por sa më shumë flet, aq më shumë Benita dhe Shkurta nxehen. Alba thot: "Po ju thash, s'kam bërë gjë. Pse duhet të shpikin? Keni gjetur fajtorin më të lehtë." Por Benita, tashmë shumë e irrituar, i kthehet: "Ne s'po shpikim asgjë. Faktet flasin vetë. Dhe mos na bëj sikur nuk e di çfarë ka ndodhur." Banorët e tjerë fillojnë të shikojnë debatin nga larg, duke e kuptuar se situata po përshkallëzohej. Ndërkohë, Shkurta i jep fund bisedës me një frazë të prerë: "Ne duam qartësi dhe respekt. Kjo s'është shumë për të kërkuar. Po sundreq kjo sjellje, debati s'do mbaroj këtu." Alba mbetet e hutuar dhe e zemëruar, ndërsa tensioni në shtëpi rritet edhe më shumë, duke lënë të gjithë në pritje të reagimit. Benita debaton me Albën që herët në mëngjes, sapo banorët nuk kishin mbaruar ende kafen e parë. Me fytyrën e tensionuar dhe duart që i dridheshin nga nervat, Benita i afrohet Albës dhe i thot me një ton të ashpër: "Alba, pse më ke prekur sendet personale? Pse më ke hapur çantën pa leje? Nuk ke pse të futesh te gjërat e mia, nuk je askush të më kontrollosh." Alba, e befasuar nga shpërthimi i Benitës, ngre vetullat dhe përpiqet të mbajë qetësinë, por nuk i del plotësisht. "Unë s'të kam prekur asgjë," përgjigjet ajo, duke u justifikuar. "Thjesht po kërkoja diçka timen dhe ndoshta e kam lëvizur pa dashje. Mos e bëj kaq të madhe." Por Benita, që dukej qartë se i kishte ndodhur diçka që e kishte prekur shumë, nuk e pranon këtë sqarim. Ajo e tun kokën me nervozizëm dhe i përgjigjet me zë më të lartë: "Jo, jo. Ti e di shumë mirë çfarë ke bërë. Kam gjetur gjërat e mia të çara, të shtyra, të hedhura anash. Këto nuk janë pa dashje. Këto janë qëllimisht." Banorët e tjerë fillojnë të hedhin syt nga të dyja, duke e kuptuar se situata po nxehej më shumë se sa prisnin. Disa përpiqen të afrohen ngadalë, duke shpresuar që debati të mos përshkallëzohet. Alba, tashmë më e acaruar, i kthen Benitës: "Mos më akuzo kot. Në vend që të pyesësh qetë, vjen e mbush shtëpinë me ulërima. Nuk jam unë problemi yt." Por pikërisht këtu, Benita shpërthen edhe më shumë. Zemërimi i saj deli gjitha në sipërfaqe, dhe ajo nuk e frenon më veten: "Jam lodhur. Çdo ditë dikush më prek gjërat. Çdo ditë dikush më acaron. Nuk e pranoj më këtë. Respekto sendet e mia ose mos më fol fare." Atmosfera mbushet me tension dhe është e qartë për të gjithë se Benita këtë herë është me të vërtetë shumë e acaruar dhe nuk e ka ndërmend të tërhiqet lehtësisht.